Rihapja e palestrave pas një periudhe rreth 3 mujore si pasojë e përhapjes së koronavirusit në vendin tonë është shoqëruar me një protokoll sigurie. Instruktori një urdhër sa Kani Dedja vlerëson këtë hap të ndërmarr duke shpjeguar mënyrën se si po funksionojnë aktualisht palestrat. Përshëndesim hapjen e palestrave, aktivitete sportive. Ishte një hap normalisht në kohën momentin e dur, I ndërmarr domthon I cili momentin e dur ishte I sakt. Pas hapjes të gjitha aktiviteteve do në radhë, palestrat ishin absolutisht do në domosdoshëm për të hapur. Për pos nevojave të jetike të do në njerëzimit cilët kërkojnë të ushtrohen, kërkojnë të stërviten, kërkojnë të shmangin, të harrojnë, të shkarkojnë ato energji të akumuluara gjatë pjesës karantinës, cilat, themi të drejtën, ishte një situatë shumë e vështirë për gjithë. Sto mos do të thëja një dënë situatë vështirë përsa e për këtë anës psikologjike, për posa saj fizike, realisht, sa që është interesimi, po aqë dhe frika. Kur themi frikë, kujdes. I munduar në basi protokollit saktuar të marim gjithë masat para prage, tu e pas parasysh që palestra drejtot me instruktor, instruktorë gjithmonë është diktatin dënë të një shërbimi dënë cilësor, të adresoj, të udhëzoj, dhe normalisht je detyruar që të zbatosh një lloj rregulli, një lloj kujdesi, një lloj përkushtimi, në mënyrë që të jetë sa më efikas për të çmangur ose më mirë për të ruajtur distancat. Pra, do të nëse ruajmë distancën, mendojmë që nuk kemi asnjë lloj problemi. Do të kjo është baza dhe kjo është pjesa kryesore. Fakti instruktori bën gjithkohon, do të apo ne gjithë instruktorët bëjmë gjithkohon shërbimin, arrim që të menaxhojmë kujdes pjesën e distancës. Specialisti I fushës shpjegon se përdorimi I maskës gjatë kryerjes së aktivitetit fizik nuk rekomandohet pasi krijon vështirësi në frymëmarrje. Për sa I përket maskës, në kushtet e servismërisë, do të thoja nuk rekomandohet. Nuk është profesionale. Se ti gjithmonë kërkon të mbushësh aparatin kardiorespirator me oksigjen dhe maska të kushëzon, duke qenë se je në kondicion fizik. Në rast konkret, një shëtitje në rrugë, për shkak të mund ta bësh shumë të lehtë, mund të ta mbash maskën. Apo një ambient tjetër kur ti je I qetë. Po një ambient që ti je në eficiencë fizike të plot, pranimi maskës të vëshëson frymëmarrjen. Dhe kjo shmanget me distancë. Momentin që ne marrim distancë, ti mund të punosh fare lehtë dhe fare mirë pa maskë. Kjo është profesorja. Për sa I përket dorezave, këtu kemi një avantazh shumë të madh që zakonisht në palestra ushtruesit përdorin doreza për të stërvitur tek për të mbajtur peshat, për të mbajtur boshtet, veglat apo që I themi ne në gjuhën personale. Dhe fakti që secili ka dorezat e veta, kjo është bën shumë të lehtë të punë. Dorezat janë personale, dhe secili merr vet, domthonë nuk ka të bëjë me pjesën e dorezave të cilat aplikohen në jetën e përditshme nga pjesa tjetër e popullatës që nuk ushtrohen palestër. Kjo është shumë e thjeshtë puna maskave dhe mendoj që kemi gjetur zgjidhje. Duke u ndalur në anën financiare, instruktori Dedja nënvizon se dëmi ekonomik I shkaktuar gjatë periudhës së izolimit është I konsiderueshëm. Atëherë për sa I përket dëmit ekonomik, po të bëjmë një bilanç, po të bëjmë një llogari nga ana financiare. Palestrat kanë një fluks në sezonin para veror, që do të thotë që në këtë pjesë qëndruan gjithë në karantinë, të mbyllur. Që do të thotë dëmi është goxha kolosal, por mendoj se do ta rikuperojmë me kalimin e kohës, domethënë, duke ndërhyrë edhe njerëzit që si duhet ushtrohen të gjithë, duhet stërviten të gjithë. Është domosdoshme në këtë kohë palestra, pra për sa kohë ishte e mbyllur, po aq që është domosdoshme në këtë kohë, të cilat duhet marrin pjesë njerëz gjithë masivisht për të shmangur pas traumat psikologjike nga mbyllja e gjatë dhe për një, në thojë se do të thoja këtë, për një periudhë caktuar humbja e shpresës që çfarë do bëjmë nesër, si do vijojë java tjetër, si do vijojë muaji tjetër, lajmet domethënë bënin të veten dhe njerëzimi pati një lloj shoku. Domethënë që normalisht kjo zhvillohet apo kalohet me aktivitet fizik, në mënyrë që sipërfaqja e trurit domethënë të jetë sa më shumë eficiente, sa më shumë punë për ta kaluar këtë pjesë sa më lehtë. Nga një qershori në të gjithë vendin janë rihapur palestrat. Por numri I frekuentuesve të tyre në këtë ditë të parë të rikthimit ka qenë I ulët. Ndërkohë që gjatë sezonit veror, ai do të minimizohet si pasojë e temperaturave të larta të stinës.